Me kurajun e përfaqësuese së majorancës që si pasaj ka mbajtur premtimet e dhëna në 4 vite qeverisje, kryetarja e kuvendit Josefina Topalli tha sot grave të Librazhdit se Shqipëria po përjeton kohra historike. Ky progres sipas kryetarit të kuvendit bazohet tek reformat, respektimi shtetit ligjor, toleranca zero ndaj fenomeneve të paligjshëm. Ky realitet është i prekshëm sipas kryeparlamentares, jo vetëm nga shumica e atyre që besuan të djathën, por edhe pakica e skeptikëve. Gjithsesi, kryetarja e kuvendit siguroi se reformat e djatha do t'i vazhdojë edhe mandatin e dytë qeverisës. Reformat ishin të vështira, por ne ja dolëm. Na thanë se duke ulur taksat do zgjidhet buxheti. Përsëritën një. Ne çdo vit përkundrazi quam në parlament e votuam në parlament një buxhet shtesë. Dhe kjo jo vetëm një herë, por 3 vite rresht. E kështu do të jetë edhe në vitet e ardhshme. Në ekonomitë me zhvilluara të vendeve që sot janë në krizë, një përqindje të tillë të investimeve do ishte një rrugdalje. Doktrina jonë e bazuar në kolonat e uljes së taksave në rritjen e të ardhura, në rritjen e rrogave e pensioneve, si dhe në shumëfishimin e investimeve, jo vetëm që funksionoi e krijoi një Shqipëri të dëshuar, por shpëtoi Shqipërinë nga vala parë dhe dytë e krizë botërore, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne ishim serios kur premtuam dyfishimin e rrogave të mësuesve e nea dolën. Ne premtuam dyfishimin e pensioneve në fshat dhe rritjen e pensioneve në qytet dhe mbajtëm fjalën. Koha ka ndryshuar për Shqipërinë. Shqipëria ka ndryshuar, ne gjithë kemi ndryshuar. Mirë bën kur shumë zyrtari tregun forcën e ligjit, kur ato gabon. Mirë bën kur i tregun derën e purgut, kur ato abuzon. Dhe kështu do të jetë për çdo spekulant, të madh apo të vogël, në cilin dom pozicion që të gjendet, në çdo kohë që të guxoj të abuzoj me karrige e shtetit. Kryetarja e kuvendit i tha grave të Librazhdit se reformat e së djathës të vlerësuara nga ndërkombëtarët kanë shkurtuar rrugën e integrimit euroatlantik të Shqipërisë. Pas pak ditësh në samitin e Strasburgut, Shqipëria do të përjetojë një nga ngjarjet e saj më historike, atë të antarësimit të plot në NATO. Kjo është historia. Kjo është histori e suksesit. Shqipëria 2009 tani është një vend me siguri të garantuar, me imazh të përmirësuar dhe me një ekonomi të konsoliduar. E për këtë ndihem krenare, të gjithë ndihemi krenare. Në pozicionin e saj si grua dhe nën, zonja Topalli tha se është unik roli i çdo gruaje në familje dhe në edukimin e fëmijëve të saj. Gjatë vizitës në Librazhd, kryetarja e kuvendit përkujtoi poetët Wilson Bloshmi dhe Gens Leka, ekzekutuar në sistemin komunist. Zonja Topalli vendosi kurora me lule në memorialin ngritur në nder të tyre.